Shoqata basketbollit Vllaznia zhvilloi homazhe në nderim të ish basketbollisti Fatjon Taraboshi, i cili u nda nga jeta në moshën 39 vjeçare pas një sëmundje të pashërueshme. Të pranishëm në ceremoninë e zhvilluar në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi ishin familjar, miq, ish bashkëlojtar dhe figura të basketbollit shkodran. Trajneri Bledar Gjeçaj, si edhe ish basketbollistët Herion Faslia dhe Damian Bekteshi e kujtuan Taraboshin si një sportist të përkushtuar dhe një njeri me vlera të veçanta që gëzonte respektin e të gjithëve. Ndoshta nganjëherë kena pas edhe probleme, edhe sepse gjatë sportit ke edhe humje. Por me njëherë ajo ndryshoi atmosferën në këtë. Dhe më thënë jashtë fushit ishte i pafamë. Shpesh nganjëherë unë ishte i mërzitur shumë dhe aty në vendin e Porgorisha, kur thotë në i batut atje, po tjetër që del. Ndryshot atmosfera e ekipit. Takimi i fundit ka qenë rreth 2 muaj e gjysmë përpara, kur ishte akoma në kohën që lëvizte dhe pastaj kemi pas komunikim her mas herët nëpërmjet telefonit. Mas me thonë ndoshta pa kanë djem të vetëm ose i vetmi që nuk i mete huatë asnjëherë, më kërkon. Bëhet atë shumë sa që ka herë thoshim si ka mundësi. Po të djem të mirë zakonisht janë ata që ndalojnë edhe bështënikun më të madh. Kështu që thash, shpresoj edhe do ta kujtojmë gjithmonë me atë humurin e tij që e ka realizuar gjithmonë dhe nuk lete asnjë gjë po e kalu me humor, me shako. Me emocion dhe dhimbje, ata vlerësuan kontributin e tij në basketbollin shkodran dhe kujtimin që do të mbetet i paharruar me sportdarësve dhe komunitetit sportiv të qytetit.